Faike Shkëlzen Puci, babe Birë, do të përbale me drejtësin për akuzën e vrasjes me paramendim kryer në bashkëpunim në dom të vajzës dhe motrës së tyre e Glantina Buci. Eshtra të u gjetën nga një gjahtar më 14 shtator 2012 në vendin e quajtur Mali i Fagut në komunën Shëngjerq. Hetimet për rastin ishin pezulluar për 6 vite deri në 2018 kur Miklartola, një një ishmi kishkëlzen Bucit i arestuar bashkë me të për një vrasjet të mbetur në tentativë, vendosi të rëfehi për hetuesit, i penduar i drejtësi i tha polici se Glantina busin, e vrau i vëlla i shkëllzeni. A i e dërgoj grupin hetimit në vendin e vrasjes e vajzës dhe ju shpjegoj me detaje itinerarin e ndjekur natën e krimit tronditës, si dhe arsyen se përse babe birë, ekzekutuan vajzën e shtëpis. Bashkëmëtori drejtësi si i drejtoj gishtin Faik Busit, si organizatori vrasjes e vajzës, përsa koj bia kishtë ndarë të fejuarin dhe ishte larguar nga shtëpia me një djalë që donëte, duke marë prej andi edhe një shumë të konsideruash me parash. Në dosje thuet se Eglantina kishte refuzuar gjdo kontakt me familjen, ma djetola thot se Fajk Busi debaton me të vëllan bashkimin, se përse e mbante vajzën e ti në banes. Pas shumë përpjekesh e debatesh, Fajk e shkryzen Busi vendosën të atakonin vajzën dhe të fejuarin e saj. Në momentin kërë dukë si kur gjërat me styre u sheshuan, ata thurën planin për të avrar. Shkryzen Busi i kërkoj Miklar Tolës që të afrohi me Eglantinën, pra të kryon një lidhje intime me të. Pas disa takimesh, a mori e mori Eglantinën dhe e Miklarin dhe me makinën e këti të fundit, unë i dajtit, i penduar i thot se Eglantina e kuptoj që i vëllaj do të avriste, pas i ju dritua shkëllzenit me fjalët, qëfar duam këtej, ku nga dërgon, a u përgjish, do të këthehemi kur të më thuash, përse i ke dhe na turpërove. A ju më lutë mua që të flisja me shkëllzenin, por a nuk më dëgjoj, a i ndali makinën dhe e qëlloj Eglantinën me armë në fityr, ndërsa ajo thëriste ndim, rëfeni penduari, Miklartola shprehet se nuk foli për disa ko pas i faik e e kërcënuan dhe a i i frikësuar për jetën e ti dhe të familjes. Miklartola e rëfe krimin të kësa ndodhe në burg. Më herë gjatë një sanse se krete a i është përbadur me dytë pandehurit dhe i ka qëndruar besnik versioni që u pati rëfyër hetuazve, tri vite më parë.